E? Veç po tutna mos. Tash ti e nxi, baca. Po ngjitesh lart. Ti? Miss Paqja nëpër botë po sulmon një femër tjetër për operacionet që ka bërë vetë? Wow! Kujdes se të bie fasha e Miss Paqes. Ti a the se nuk i ke të bame? A the se nuk i ke të bame? Qa po, po pra tash për operacionet që i ka bërë vetë. Mu në qoftë se po dikush më thot je e bame, për mu është kompliment se e di që s'jam. Unë e marr si kompliment. Nëpër botë, nuk prekem. Kujdes se po të griset fasho. Kështu që në qoftë se ti prekesh, do me thënë që djeg. Unë në këtë shpi që ty të bjeri që ka jo. Mbaje. Dukesh bukur, gjithsesi. Si ti kishe thënë Livias që po të bin protezat? Mu më tha po të bin mollzat. Jo, thash po të fluturoj, thash mos qesh shumë se po të fluturojnë mollzat. Më mirë akoma. S'ka gjë të keqe, s'ka gjë të keqe, je shumë e mirë, nuk po të them gjë të keqe. Ti po prekesh. Brikena, këto je shumë e mirë, mbasi thu 7 këqija, bëri te kamera, se për atë ke ardhur, por jo këtej, Po, ti për që ke ardhur, ti ke ardhur për të mbyllur te shpia, jo për kamera, po ke ardhur veç me u mbyll këtu, nuk ke ardhur për kamera ti. Po tregoj vete, ndërsa ti po tregon atë që ti do të tregosh, jo atë që ti je. Edhe? Për shembull, ti nuk ke mollza të bëra apo buzë të bëra? Edhe? Po pranoje, edhe? Po kush tha që i ke ose nuk i ke të bëra, mi motër? Unë thash mos qesh shumë se po të fluturojnë, s'di pse po djeg, unë nuk jam tu thënë gja. O Brikena.